just had the most amazing time at this beautiful historic Kula. These houses, these stone fortress houses that Albanians are so proud of. It's such a deep part of their history. This is from the Familia Ozdotaj, one clan, one family that created this place in the end of the 19th century. And it has been restored, but most of it is its original, and it's 4 stories. Most of them you see around Kosovo are 2 stories or 3 stories. This one is 4 stories high, and even though they weren't allowed to build those during the Ottoman period, they did it without a permission to do it. They just built it. The community came together because they respected so much the head of this family, and they all participated in building this. So there's a family still living here. Parents and grandkids and the elders and all of these people are still here. They live on the 2nd and 3rd floor, and then the top floor is what we call the Oda, which is a beautiful, beautiful place where people have always come together in Albanian families to live. And it's still here and it's still alive, and it's so beautiful, and I feel so grateful to have come to this place in Isnić, Western Kosovo. Unë jam Hajdar Murat Rexahmetaj, i Isniqit, pensioner, edhe jam gjarë të 9 Gjarë dhe kemi qenë avokat? Profesion jurist. Po. Thash ti duhet t'ju flasë për zanafillën e fshatit këtu. Fshati Isniq ka zonë vend këtu dikun shekullin e 16. Nuk kemi datë sakt, nuk kemi dokument sakt, po si mas pleqve dhe gojdhanave, edhe një konsenzus i shkencor kemi arë nga shala vendit, për i Shkodrë. Ekziston një konsenzus. Ekziston teori tjera se kemi arë nga lindja, nga Morava, për ma tepër teorit e tezat të regojnë që kemi arë nga Shkodra, nga shala vendit i thonë atje, nga Thethi. Kemi arë të si pasoj e migrimeve të mbrandshme, jo migrime brenda perandorisë turke, po migrime brenda tokave shqiptare. Si pasoj, migrimet janë bërë si pasoj, kanë lyer vend më të mirë tokë, një, edhe dyta si pasoj e hakmarrjes. Kanë ndodhur ato, edhe si pasoj e përndjekje që ka bërë pushtuesi turk, që ja ka bërë fisëve të caktume, njerëzve të caktume edhe kanë migru këtu. Edhe kanë zonë vend këtu. Kur kanë marru një kolib, mas pari ku kanë zonë vend këtu, ka ekzistu një gojdhan e përcjellën e prej pleqve tonë, që dhe thonë këqyrën e timin, nëse shkon timi i përpjet nuk nxojnë vend këtu. Nëse shtrihet tymi, atëherë ata kanë murrit shumë, kanë murrit, edhe me të vërtet kanë ndodhur ashtu. Isniqi shënon shtimin natyror të popullsisë pothuajse rekord në atë kohë. Wow. Po. E hala jemi të fol për 16 vek? Për shekullin e 16 po flasim hala. Këtu e kanë gjetë Bojkun, është fis tjetër, i thash njën, e mi të shalë njën, janë mi qasumet e, Cana, ai Vuka që ka pas emnin, që bo Canë, që është islamizu, e ka marrë një vajzë të Bojkajve. Edhe kështu ka fillu e temelet kanë fillu këtu. Temelet e këti fshati, këti entiteti, këti fisi, këti komuniteti, kanë zotë, janë rritë shumë shpejt. Shtëpiat mas pari kanë pas me kasht. Toni kanë marru me qerpiq. Mund të flasë dikush që është ma kompetent për këtë punë, po historia të regon asesoj, mas andaj kanë marru qardaqet, 2 kat me qerpiq, me tulla,
2 koqe. Pastaj kanë dalë të kullat. Pastaj janë ndërtu kullat, ko pas kohe. Shekulli 18 edhe shekulli 19 shënon ndërtimin e kullave. Këtu. Kjo kull është e veçantë. Kullën e ka pas edhe plaku, Avdia që folët. Po, kjo kull ku jemi tash, quhet kulla e Ozdautajve. Ne e kemi quajtur për shkak të respektit kulla e Babsos. Se ka qenë atëherë ai zot shtëpia kur a marru kulla. Kullën e kanë ndihmu krejt fshati mu ndërtu. Jo vetëm në qatë kohë, e kanë ndihmu me argat. Për shkak se kanë qenë shumë të solidarizuar me zveti. Kjo një. E dyta, i kanë ndihmu Babsos me ndërtu kullën për shkak edhe të krenarisë. Ju tregoj në tash pse. Se fisniket e kohës, pashallaret nuk kanë lënë me ndërtu kulla 4 kate. E vetmja kullë 4 kate, kur ndërtu është kjo, se atëherë nuk e ka pyet Isniqi pushtetin turk për më ndërtu. Veç ka bo, pa leje. Pa leje e ka bo këtu. Për shkak të asaj krenarie edhe e kanë ndihmu. Kjo është kulla Ozdautajve, po është quhet edhe si kulla Isniqit. Kulla nuk e di sa janë, po lufta i ka shkatru shumë. Nuk kemi qenë të shkujdesun për rujtjen e kullave. Ministria përkatëse nuk ka investu shumë për rujtjen e tyre, ose dhe me ndalu mos mu prish kullat e temelet e tyne mirë riparu. Nuk ka qenë e kujdesshme shumë. Gjatë luftës, qysh i kanë djegë? I kanë djegë, serbt i kanë djegë. Qysh me djegë një shtëpi prej gurit? Ndëgjo, ata kanë djegë edhe fëmijë, kanë djegë serbt, jo kullat. Ata kanë këqyr me ta djegë historinë, edhe shëmbëltyra që i ke pas me t'i shkatru, ose me i përvetësu. Kemi rastin e Skanderbeut, e të Njëllës Terez, ata kanë insistu me i përvetësu, ku s'mundën me i përvetësu, bojnë qmas me i shkatru. Oda është institucion i traditës kanonore shqiptare. Nuk është me shekuj, po me mileniume. Gjithë zinxhiri jetësor o rregullu me kanune. Edhe kanuni është monumenti kulturor më i fuqishmi shqiptar që e ka pështu shqiptarët prej asimilimit. Këto ka thonë profesori Jop Statovci. Kanuni daton për Ilirije, kanuni. O quajt në original kanuni maleve. E pastaj o quajt kanuni Lek Dugaxhinit në verive Shqipërisë ka, o quajt në original ashtu. Profesori e thoshte, dy janë kanuni edhe gjuha. Gjuha shqipe, e thot Ismail Kadare, është ajo kalaja pa mposhtur. E pa mposhtur që s'kan mujt anëmisht me mposht. Më të vërtetë është gjuhë indo-evropiane, edhe ajo neve na ka rujt kanunet edhe gjuha. Kur Isniqi rrit, janë tri mahall, 3 lagjet kryesore, 3 vllazninj kryesore. Nik Leka, Prak Leka edhe Can Lek, to 3 mahall i kanë pas 3 pleq. Edhe ato nën vllazni tjera janë kon 18. 6 i ka pas Nik Leka, 6 i ka pas Prak Leka, 6 i ka pas Can Leka, secila nën vllazni ka dërguar në senatin e Isniqit, në këshillin e Isniqit kryesor, në senatin kanë një dorëzon. Ka një senator të marrë kushtimisht për e flasën në këta. Se zakonisht kanë qenë 12 pleq. Jo, 12 fiset. Jo, këtu nisnish, unë të tërgoj të veçante në Isniqit. Isniq ka qenë kryplaku. Ka qenë këshilli i pleqeve prej 3 vllaznive të mëdha, Nik Lekaj, Prak Lekaj dhe Can Lekaj nga një plak, kushte dorëzont, ose ata këshilltarët, ose senatorët si dushti, ka pas një organizim të mirëfillt edhe demokratik,
se më halla i ka dërgu ata, vllaznia i ka dërgu ata, si dëzën, me garantu çka vendoset aty, me garantu që do të përcjellim atje dhe do të zbatohet, nuk do të huqe ajo. Tash, për këtë fshat, për Mirgim, për Gjurbet, sa përqindje kanë shkuar dhe sa kanë met? Përqindjet nuk i kam, veti kemi shtëpi për shtëpi, familje për familje, kemi mërgjimtar, në Cicili se e përdorin kesh diaspor, gabim gjusor, duhet mërgjimtar. Janë në mërgjim, shtëpi për shtëpi. Jemi met dhe vetë mund të moshuarit, unë jemi moshuar. Ajo është më shumë se u tash mund shumë të plaka vdin. Unë të jemi të moshuar. Apo kupton? Edhe këtu është një hall shumë i madh, një dert shumë i madh i yni. Si çka me bo me trit. Shteti s'ka bo gjominal trit, nuk ka bo treg pune, tritin ka dalin shumë, edhe mundën të temele mu vetë mu shumë. Ka fshatra që tu nërisnish dhe të luk drinit, si doken si fantazma. Se s'ka banor, s'ka fëmi, nuk dëgjën fëmi, ka pas shtëpia të mëdha këtu në herë me ka 60 antar familje, 30 antar familje ka qenë Avdia, të Zaki babës, 30 antar kom qenë unë. Inshallah po kthehen sa më shpejt. Thank you, faleminderit shumë. Thank you so much, Hajdar. Jeni linj, jeni rri deri sash në këtë shtëpi. Këtë shtëpi që tu. E kur keni qenë i vogël, kur keni rrit, sa njerëz kanë qenë në këtë familje? Që tu jemi konë familje mesatare, nuk jemi konë bashkë qash shumë kallabllak, e rrit nuk bashkë fort. E majman bab gjyshin, gjyshen, baba, nona, vllazën, motra, 6.000, 7.000 ka pas baba, 4 djem e 3 vajza. Unë jam i treti fëmijë. E sa kanë qenë krejt në shtëpi? Kanë qenë dikun një 2-13 antar familje. Okej. Edhe shtëpiat më të mëdha kanë qenë. Kur kam qenë i vogël, ma vonë, ma mrap dhe në 30 antar jemi rritë. Ma vonë? Po, ma vonë dhe në 30, se ne jemi martu në vllazit, jemi rritë familje ma. Zbashku kemi najtë dhe këte në shi 1999. Wow! Zbashku kemi najtë dhe një familje. Deri të lufta keni qenë zbashku? Dhe këte në shi në luft. 30 antar? 30 antar familje jemi bënë. Tu majnë manë pleq, babgjyshin e majnë manë sërmosylen, janë arë të pleq të katunit, janë arë miqësia, kanë kuven, kanë bo bisedime të lifar mënyrash për të vjetra dhe ata. E qysh ka qenë organizimi i fshatit kur jeni rrit këtu? Për shembull, ata pleq kanë qenë një par pleqnie, katunit, kanë bajt regullat? Kanë bajt regullat të katuni. Gjdo nga të rese kanë marë këshilli pajtimit e kanë marë në dorë. Plesht, këshilli pajtimit edhe i kanë pajtu, i kanë regulu e sendet.
Çdo pikpamje, plesht I kanë rregullue. Do thot, nuk keni këshyr shtetin ka shumë, po keni këshyr... Katuni ma tepër. Katuni ka pas ma tepër, nuk ka pas për nevoj më shku, vetëm nga tresa madhe që jo bo tepër nga tres, se po shteti s'ka pas nevoj mi marë ato sendë ndorë, se I ka kry katuni. E qysh ka qenë organizimi në shtëpi? Do thot, zoti shtëpis Zoti shtëpis, po... djem me bo kështu, I zoti shtëpis, po, I zoti shtëpis I ka pas çdo punë për jashtë, që ka pas për detyrë, I ka urnu djemt mashkujt e shtëpis, me shtëpi, me fush, nesër kini më shku në fush, në livadhe, fusha, I ka quen, dhe në pazar I ka quen për shumë, se s'ka mujt më shku për shumë vetë, I ka quen dhe në pazar. Do thot, çdo natë keni mbledh? Çdo natë në burra u këtu, janë mbledh, burrat edhe kanë kuvend, kanë bo dert për të nesër. E zoja shtëpis o kone, aty me madhja shtëpis, I ka urnue rejat e gratë e shtëpis që ajo që konë baqica me madhja. E ka ndru, për shumë dikush ka pastru, një javë dita, 3 dita, qysh keni bo rrete? Kanë pas, për shumë në kopse konë familje madhe tepër, 3 dit, 4 dit e kanë pas rendin e magjës gratë. Po në qofë se konë pak familja ma afer, e kanë ljonë edhe 1 javë dit. Oh, really? 1 javë dit në magje, ka gatu, e ka krya jo magjen, e ka marrë tjetra, që e se ka marrë magjen atje, kjo tjetra ka marrë rendin e sobës, ka topë të zburra, me pastruhe e me rregullue, se I ndrue. E ka krye rendin e magjes, e ka marrë rendin e të zburra, marrë dhe me rregullu. Ka pas respekt I zoti shtëpis, ka pas respekt I zoja shtëpis, se ka pas gjithë të cilje ka një ka detyrën e vetë, atë punën e vetë, edhe e ka dhonë atë par urnin, që I thonë komandën, ja u ka dhonë. Dimni, ta keni shku shtëpi, gratë kanë najtë në shtëpi, gratë kanë najtë në shtëpi, trobëve atje të familjes, po, burrat kanë najtë në odë burra, janë ardhë musafirt, janë ardhë misht, shok, katon, janë mbledh, kanë najtë bashkë, Çka kanë bo nëtë? Kanë bisedue, fjallë, po, muhabet, fjallë të vjetra, fjallë turta, fjallë turta. Shiftelia keni pasa? Kanë pas shifteli, kanë kënu po, kanë pas shiftelia, kanë kënue. Sot këtë kanë ndryshue, këtë total ndryshe janë. Sot për shembull, nuk e kemi atë mundimin tjeknit këtë që e kem pas përpara, se përpara në konë ekzistenca pak me vështirë, me rënë në konë. Po konë, dashnia konë në popull me madhe. E kush jeton këtu tash, në këtë shtëpi? Po unë jetoj. Me kënë? Po unë me djemë të mitë. Me djemë? Po, djemë I kanë 4 djemë, I kanë mëru se cila I pove shpijat aty, se cili ka bo shpijat e veta, vinë. Ju jeni krejt një mahal tash? Krejt një mahal tash. Wow. Kërkush nuk është jashtë? Kom jashtë, 2 djemë I kom për jashtë. Okej, so 2 djemë jashtë, 4 djemë këtu. Ideal për shqiptar, po më duket. 2 janë këtu. Marë gratë prej këtu hit? Po, këtu hit I kanë gratë. Prej Dukagjinë, prej... Po, këtu I kanë gratë. Martohen në Isniq? Në Isniq nuk martohen në mes veti, se jemi të mija 3 vllazni. Një fisit, një vllaznie, një gjaku, edhe s'pranon kush mu martu këtu Po mune me marrë prej Lebushit, prej... Lebush, unë 4 reja I kam. Një madhen e kam pej Vokshit, tjetra është pej Pobergje, tjetra është pej Istogut, tjetra është Gjermonk. Pej Gjermonia, ajo është Gjermonk e ka gruan. Që jeton këtu atje? Atje jeton, po vjen edhe Gjermonk, ka vjen këtu me fëmi e gjitha jo këtu. Mas mromi, ajo e ka pastruhe që odë burrau, me odë diva hone krejt e ka regullue, o dolo hiperket, o shku Gjermonka. Po Gjermoni janë shumë përpikt. Për ato fëmi tash nipat mesat saki? Qaj Gjermonk I ka 2 vajza e 2 djemë. Wow, qaj është shumë për një Gjermon. Në shkollë janë atje. 4 fëmi për një Gjermon? 4 fëmi, Gjermonka 4 fëmi ka. 2 vajza. Apo din Shqip, qka po flasë? Ajo fol Shqip regullisht me neve. Edhe fëmija folin Shqip. Jënë mësu Shqip, fëmija I ka mësu. Vetë ajo I ka mësu. Fol Shqip. Kur vjen këtu, ja nisin ata folin Gjermonisht. Fol Shqip. Ki kohë ati me fol Gjermonisht, sa dush. Këtu fol Shqip. Ato fëmi din mirë me fol? Flasin perfekt. Really? Perfekt.
E qysh po, kur janë me ato fëmijë që janë rrit këtu, që po rrinë këtu. Këta tjetit. Po, qysh janë ato fëmijë të bashku? Ata nuk dohen, gjithë ditën nuk ka të bashkë shkojnë. E kom ka po ajdari parashkollore kom pas, ai që është i Gjermon, shkon e merr ato në shkollë, atje mos me lo vetën marr rrugë, sot se mos pesh kelfu për dore vjen me ta, edhe sa të rrinë këtu, ta gazhum Jetën janë. e keni mirë tash. Ula? Ju keni jetë mirë. Jetën të mirë, ta më një jetë normale. Masi që keni krejt fëmijët këtu, Po, gati krejt edhe ato vinë. Edhe ata vinë rregullisht këtu. A keni mësu fëmijët ato që din mirë për fshatin Isni që Po, është kriju. les të mija që, po edhe reja Gjermon ka interesohet e në vetë për fshat Isniqit të pasar që qysh janë Ka orë. lexuar më siguri librin e Lexon, se ajo edhe është të shkollume. Ja. Ani mirë, faleminderit shumë që S'ka na gjë. keni kallëzu pak për që shka qenë përpara këtu. Thank you so much. Faleminderit. Thank Sa you. përse.